talk to him because... Jemi në studio, miq të dashur, nuk do t'jem vetëm tani, do t'jem me të ftuarit e mi, ata janë pjesë e një organizate, bëhet fjalë për organizatën e ambasadorëve të paqes, e cila tashmë është prezente dhe në Shqipëri. Kemi dy miq që na vinë pikërisht nga jashtë, ata do të prezantojnë pas pak dhe një shqiptare. Kënaqësi që më thua, it's a pleasure to have you here. Atëherë kemi zonjën Marta dhe zotin Christoph. Thank you for being here. Faleminderit që jeni këtu. Thank you. Ermela Stena pashtu është koordinatore për këtë organizat, për fierin dhe jo vetëm. Dhe jo vetëm. Për qakun e fierit, por që ndihmoj dhe të tjerat. Okay. How do you feel in Albania? Si ndiheni në Shqipëri pjesë? Yeah, we feel very well here in Albania. We are the first time here and we had from the first moment such a good impression. Ndihemi shumë në Shqipëri dhe thotë që është dhe hera e parë që ne vim këtu dhe ndihemi jashtëzakonisht të kënaqur me mikpritjen tuaj. Po, atë në të funksionojë që unë pritet të bëj në anglisht dhe të përkthimi në shqip dhe Ermela do të bëj përkthimin shto për të fituar kohë. Where are you from and why you are here in Albania? Pra nga jeni dhe pse keni ardhur në Shqipëri? So basically I'm Austrian and we are Austrians but we are working in Poland since many years. And we are working with the Family Federation for Work Peace. Të dy punojmë në Poloni për disa vite tashmë, koordinojmë Federatën e Familjes në Poloni. Christoph is your husband. Yes, he's my husband. Pra e pyes, ata janë bashkëshortë, janë të martuar. Armela, prej sa kohësh janë në Shqipëri? How long are you in Albania? In Albania? Since you came, when did you come in Albania? We came on the 13th now. Në 13 qershor kanë ardhur, kanë ka 4-5 ditë që kanë ardhur. Which is your mission? Let's say in this way. Pra cili është misioni juaj? So we are now connected with FIA as a twin city. So we came here to see how the country is, how the city is, and how we can support. Pra ne jemi binjakëzuar thot me fierin si Poloni, si kom, edhe kemi ardhur në fier për të parë situatën tuaj dhe si ne mund t'ju mbështesim këtu në fier. I want to ask you, Christoph, how do you feel in Albania? Do you like Albania? Albanian people? Do you like Fieri? Pra e pyes, a e pëlqen Shqipërinë, shqiptarët, çfarë mendon për Fierin? Yeah, I like Albania very much. Actually, I like very much warm-hearted people here, and first of all, that they are very good families in Albania. So the family structure in Albania is a very warm-hearted and fits very much to our goal to support families with our Family Federation. So we meet a very good foundation here. Thank you for this world. I ndiem shumë mish jam në Shqipëri, është edhe pa që unë vije dhe shqiptarët janë shumë, kanë zemër shumë të ngrohtë. Nga ana tjetër, thotë unë jam e pritur shumë mirë dhe ju keni shumë strukturë të ngrohtë, por dhe të fortë familjare. Kjo është një ndër vlerat që ne kemi si organizatë, kështu që ndiem shumë që janë në Shqipëri që ju mund të na mbështesni në promovimin e familjes dhe vlerat familjare. Of course, it's our pleasure. Armela, çfarë është kjo organizatë? Çfarë është organizata ambasadorët e paqes që ka të bëjë edhe me familje, një familje më e shëndetshme, një familje më e mirë, më e bashkuar? Redi, unë të falenderoj shumë më ftove sot. Kënaqësi. Është vërtet shumë kënaqësi dhe gëzohem sepse mbas 3 vitesh në fier, më në fund unë po vi për të ndarë atë që kam po punojnë në qytetin tuaj. Po dhe në qytetin tim gjithashtu sepse është imi. Është bërë dhe qyteti juaj. Po duhet ta specifikojnë që Ermela është një ambasadore importuar në fier. Sepse është korçare, nëse s'ka Korça jam, po. Pe Korçe. Pe Korçe. Federata e Familjes së Paqes Botërore dhe Bashkim është një organizatë e themeluar në Korenë e Jugut. Edhe themeluesit tanë janë Song Myung-moon dhe Hak Ja-moon, të cilët që në vitin 1954 kanë filluar hapat e para. Qëllimi i kësaj organizate është që si ne mund të ndërtojmë familje sa më të shëndosha bazuar tek besimi, tek pastërtia para martese, por dhe tek besnikëria në çift pas martese. Pra ne kërkojmë që të ndërtojmë familje të shëndosha ku mund të ndikojmë edhe në shoqërinë nesër pas nesër. Ky është qëllimi i organizatës sonë. Po ka mbi 100 dek të tjera që ne punojmë. Kështu që është Federata e Paqes Universale, është Karpi që merret, është Federata e Gruas, janë 100 dek të ndryshme që punojnë në çdo aspekt të jetës sonë. Por që kjo i përmbledh të gjitha këto të tjerat. Qëllimi është promovimi i vlerave familjare. Okej, ka pak kohë që është dhe në fier. Si është pritur në fier? Çfarë mendojnë qytetarët e fierit? Sa janë bashkuar, sa janë afruar ata? Kuptoj.
Në fakt, Redi, unë kur kam ardhur në fillim, si e re që jam, unë akoma nuk kam familjen time që të mund të promovoj vlera familjare, sepse do ta kem edhe timen. Kështu që unë në fillim kam ardhur dhe kam punuar më tepër me të rinjt. Fokusi im është rritja një brezi leadershipi të shëndetshëm me vlera morale dhe etike, por edhe njerëz të rinj të zotë që nëse i merr dhe i çon në mes rrugës, të dinë se të ecën jetën e tyre. Edhe fokusi im ka qenë puna me këta të rinj. Të rinjt e kanë pritur shumë mirë, domethënë shumë të kënaqur janë, shumë të gatshëm janë, sepse ne jemi në tani në një kohë ku nuk është se jemi shumë në punë, shumë të zënë. Të rinjt janë shumë kohë në kafeteri, kështu që kur ti si diçka të re, ata kënaqen, oh, diçka tjetër është tani. Edhe e kanë pritur shumë mirë, por edhe familjarët, sepse fakti që jam mamë e të rinj, më është dashur të merr edhe me prindrit e tyre. Kështu që më kam pritur shumë mirë. Jo më pak se 2 ditë para ne ishim në një familje, aty ishin diku te ndoshta 20 veta, si fis u mblodhen për ta mirëpritur, sepse ishim bashkë me zotrinj. Edhe kjo është shumë ndjesi e mirë sepse kthehemi përsëri në rrënjët e Shqipërisë sonë. Familja dhe mikpritja është ajo që ne duhet të respektojmë në fillim. Jam pritur shumë mirë dhe shumë e kënaqur, por ka patjetër përmirësime dhe gjëra për të rregulluar. Në fakt duhet të pyes si Martën dhe Christophorus, si ju duken shqiptarët? A ju duken ata njerëz paqësor, njerëz që mund të bashkohen me të organizatë? A keni emëruar ambasador paqe këtu? Do we have ambassador for peace here? So do you think that we can follow your way and your vision about peaceful world as Albanians? So what do you think? Yeah. I think that Albania has a very good foundation to do that, and it is a smaller country, so maybe education and reforms can be done more easy than in other countries. Mendoj që Shqipëria ka një themel shumë të mirë për ta bërë këtë gjë ato, sepse edhe edukimi mund të implementohet shumë lehtë. Kështu që unë mendoj që shqiptarët patjetër me themelin që ata kanë, nuk është se ne e sollëm këtë themel, me themelin që ju keni, ata mund të bëhen njerëz që mund të ndjekin këtë vizion global. Do you ever heard about Albania before you came here? Yes, sure. And what have you? Yeah, so I think good things or bad things or so. Yeah, so basically I can say from connected with our movement and the Family Federation, have had many good things. Good things. Yes. Kam dëgjuar fjalë shumë të mira për Federatën e Familjes. Fakti që ne jemi pjesë e Federatës së Familjes sot, kam dëgjuar për Shqipërinë, më falni. Shumë fjalë të mira nga anëtarët tanë, sepse sa që ne kemi pasur raporte apo takime në nivel evropian, ata gjithmonë kanë ardhur me fruta të mira. Kështu që nga këta e kam dëgjuar fjalë të mira. Në fakt dua t'i pyes edhe për profesionet e tyre. Çfarë profesion? What kind of profession do you have, like a career? Did you study something? Yes, I was studying history, yes. Ka studiuar histori, zonja? Yeah. And Mr. Christoph? I'm in business. I have a own Në business. fushën e in Poland. biznesit. Në fushën e biznesit dhe ka biznesin e tij për disa vite në Poloni tashmë. Nice. Do you think maybe you will live in Albania in this way to have your family here? I think you're living here, you work here, also, and your mission here. In Albania? Do you like this? Like living here, you mean? Like living here. Yeah. Would you like to live in Albania? Po pyesin nëse i pëlqen të jetojnë në Shqipëri, ta përqendrojnë jetën e tyre në Shqipëri. Oh yeah, it's a very beautiful country, and Poland is more from the climate, a cold country. So when we come here, it's so warm. Patjetër shqiptata, sepse Shqipëria ka dhe klimë shumë të ngrohtë, në Poloni është shumë ftohtë, kështu që patjetër të dëshirojnë të jetonin këtu. I want to listen something about your country, Poland. Poland, yes, okay. The tradition there. Do you have something the same like Albania or no? Yeah, Poland is a Catholic country, I can say first, yeah. So people are very religious, as most people. Polonia është një vend besimtar, katolik kryesisht, edhe janë shumë persona besimtar. Also, they have a good... We are Muslim, Catholic, Orthodox. Yeah, here we have all yes. Jehovah. Yeah. Everything we have in and many Albania. other things. Yeah, so that's very good. Really, that's very But good. we live better with different religions. We have a good relation. Yeah, I think so. I think it's very healthy for a society to live with different religions and cultures. So this is more enrichment. Ermela?
Oh, harrova që do të përkthej. Patjetër po që është mirë. organizuar. Nga që unë po shikoj. Patjetër që ndiem shumë mirë dhe është shumë mirë kur keni këtë bashkëpunim, sepse realisht duhet të bashkëjetojmë së bashku pavarësisht besimeve fetare. Kështu që unë gëzohem, edhe kur ka dëgjuar përpara për Shqipërinë që ne kemi këtë harmoni fetare, ka thënë që wow, nuk ndodh shpesh në kombet e tilla kjo gjë. Kështu që shumë pikë mirë jona. Po, në fakt kjo është një nga pikat tona më të forta që ne kemi shumë besime fetare dhe mund të them me bindje që bashkëtesa fetare ka qenë për të vlerësuar dhe është duar trokituar anë mban botës si një nga cilësitë tona më të mira. Të paktën këtë ne e kemi si një vlerë që duhet ta trumbetojmë. Për kthimin. Në fakt Ermela duhet të pyes. Juve jeni marrë më së shumti me të rinj, por ndërkohë në Fier keni emëruar, nëse është kjo fjala e dur që ju e përdorni në konotacionin tuaj, disa ambasadorë. Dhe mbi çfarë bazash ju e cilësoni dikë, e emëroni dikë një ambasador paqeje? Kuptoj. Në Fier në fakt ne kemi diku tek 50 pak 55 ambasador për paqen që kemi emëruar, ka gati 8 vite që ka filluar të kemi emërime të tilla. Janë 5 parime kryesore ishte ne ku bazohemi, por para se unë të përmend shkurtimisht parimet, do të them diçka që e para këta persona do të jenë model në jetën e tyre. Që do të thotë do të kenë familje të shëndosh, tani gjithmonë ka gjëra për përmirësuar në familje, ama në vjet të përgjithshme janë njerëz të drejtë, njerëz që kanë dhënë kontribut në shoqëri dhe njerëz që kanë një model në familjen e tyre, në marrëdhënien e tyre me bashkëshorten e tyre, në marrëdhënien e tyre me fëmijët e tyre. Kjo është kriteri i parë që ne shohim kur ne fillojmë të emërojmë apo të përzgjedhim ambasador për paqen. Nga ana tjetër kemi 5 parime bazë. Parimi i parë bazë është që ne jemi një familje globale në një Zot. Pra si organizata jemi organizatë teiste, besojmë që Zoti ekziston. Por jo fetare. Por jo fetare. Domethënë ne nuk jemi një sekt fetar në vete. Këtë duhet ta sqarojmë sepse shpesh e keq kuptojmë. Po dhe madje duhet të pyes ju për fen, cili është mendimi juaj konsideroni ju për fen? Flas për vendimin e organizatës në total, ose qëndrimi, ose lija e leadershipit. Kuptoj. Ne respektojmë të gjitha fetë. Domethënë si organizatë, patjetër që jemi mirënjohës për punën, sepse feja është dashur dhe ka nevojë. Akoma sot ne kemi nevojë për parimet që ka feja, sepse ajo çka vlet është duaj njëri tjetrin, falë amikun, falë komshiun, duaj Zotin, duaj familjen. Janë gjëra që të gjithë ne kemi nevojë të kemi. Çështja është që ne mendojmë tashmë që nuk është me epoka e fesë, ç'do të thotë kjo? Do të tani është epoka e familjes. Që do të thotë, ti mund të jetosh me Zotin dhe me këto parime që feja mëson, kudo që ti je. Nuk është nevojë të shkosh në kish për që njëri i mirë. Nuk është nevojë të shkosh vetëm në xhami për që njëri i mirë. Patjetër që mund të shkosh dhe në këto. Ama më rëndësishme nga gjitha këto është që ti jesh një person i drejtë kudo që je, në punë, në shkollë, në familje. Kështu që ne për fejt patjetër respektojmë gjithë figurat historike të feve. Ti citojmë të rast dhe parimet e një ambasadori paqe. Po, edhe parimi i parë është që ne jemi familje globale në një Zot. Jo për te dallimin fetare. Parimi i dytë është që ne jemi qenie shpirtërore, që do të thotë ne jemi qenie që mbi të gjitha kemi disa vlera morale dhe etike së bashku pas se jemi qenie materiale fizike. Parimi i tretë është që ne besojmë shumë që familja është qeliza bazë ku mund të ndërtohet paqja botërore. Kështu që ajo çka ne duam të bëjmë është që të mund të promovojmë vlerat e familjes. Kështu që ne e titullojmë familja si shkollë e dashurisë, sepse në familje ne mësojmë si të duam, mësojmë këtë duam, mësojmë këtë mos duam. Mësojmë hapat e para në jetë. Hapat e para mësojmë në familje, por jo vetëm hapat e parë, por gjithë jetën sonë. Mami, akoma sot do të mua Ermela kujdes kur shkon jashtë. Ermela kujdes me këtë gjë, edhe pse unë mund të jem. Po dhe gjyshja ime, edhe i thot mamit tim të njëjtën gjë, edhe pse mami është pse, pa gjithmonë është një proces që ndodh. Parimi i katërt është që ne mendojmë që paqja botërore mund të arrijë vetëm atë ku ka harmoni midis gjithë njerëzimit, pa dallim race, kulture, feje, kombësie. Kështu që parimi tjetër është që ne duhet të ndërtojmë bazuar tek bashkëjetesa me njëri tjetrin. Kështu që nëse një person është dakord me këto 5 parime dhe ka një model të mirë tjetër së vet, atëherë ai emërohet ambasador për paqen, por i jep edhe kontribut, jo mori titullin tani edhe kaq mbaroi.
Ermela told me about 5 things a person should have to be an ambassador, and I think I'm ready for that. Yes, you are. Apo thoya që pasi Ermela më tregoi 5 parimet bazë, unë mendoj se jam gati për të qenë një ambasador paqe. You said, I'm ready to Yes, it looks like that. Sure. I want to ask you about this organization in your country. I think it's present there. People know about this How is our organization. movement there? How is our family federation in Poland? Yeah, maybe Christophorus. Christoph can say something. Yes. Yeah, we have a longer tradition. As in Albania, we started there already in the beginning of the 80s. Pra kemi filluar në Poloni thot në fillimet e vitit 80. And it was more or less a movement for democracy in that time. Pra ka qenë ne patjetër që dëshirojmë të kemi lëvizje demokratike, kështu që kjo ka qenë fokusi ynë, si mund ta çonim. And after the change, end of 89, we became an official organization. Pra në fillim sepse ka qenë dhe kohën e komunizmit, mos harrojmë këtë pjesë, 75-ta, 76-ta, 80-ta. Kështu që në këtë kohë atëherë nuk njiheshim dhe kemi shkuar, domethënë fshetas për të punuar. Dhe më pas tot në vitin 89, underground, tamam, në qenë në të kohë. Dhe në 89 pastaj ne jemi njohur zyrtarisht organizatë dhe ligjërisht aty. And then a lot of the people who worked together with Solidarność in underground, they joined our movement. Edhe shumë persona që punonin kishin të njëjtin qëllim thotë, por që nuk ishin pro komunizmit, por ishin kundra atij ideali. Atëre kundra asaj ideologjie, më falni. Atëre këta persona do bashkohen shumë shpejt me ne thotë dhe punuan së bashku. Nga Polonia flasim. Also, for example, President Wałęsa, then he joined international seminars. The President of Poland, Presidenti i Polonisë është bashkuar në trajnime dhe seminare të që ne kemi organizuar pas e ka dëgjuar për ne. So he had personal contact with the founder of our movement, this Ka Reverend takuar Moon. dhe themeluesi të federatës sonë, Reverend Moon, nga seminaret që kemi pasur, pra Presidenti i Polonisë. So from that time, there's a very good foundation there. Që nga ajo kohë, në Poloni është shumë public themel i presence, mirë, si persona publik në shoqërinë sociale. Today we're working very much with families to Sot ne strengthen punojmë shumë me family values. familjet dhe për të forcuar familjet në Poloni. Pra, vlerat familjare. Yeah. Kjo është qëllimi ynë tani. Maybe you want to say? No, it's okay. Në fakt dua t'i pyes edhe mbi ndryshimet apo ngjashmëritë që mund të ketë midis shqiptarëve dhe qytetarëve në Poland. He would like to ask you, what do you think about Poland and also Albania? Like Albanian people and also Polish people. So is there some similar or different? Yeah. I think there are quite similarities because Polish people are emotional and warm. Ka shumë gjëra të ngjashme sepse edhe njerëzit polak janë shumë të ngrohtë si njerëz. Edhe emocional. Yeah, and this feeling I also have here in this country, even more because it's Mediterranean country. Është një ide të si edhe në Shqipëri sepse jemi mesdhetar, njerëz mesdhetar. Okej, Ermela, në fakt ju keni bërë dhe disa aktivitete, së fundi keni bërë dhe një marshim. Ka pak kohë, por mund ta citojmë atë sepse ju si ky marshim bëni dhe herë të tjera dhe në qytete të tjera. Së fundi është bërë dhe në qytetin e Firit, madje ka patur edhe vëmendje mediatike. Unë jam shumë e kënaqur sepse më në fund mbas 3 viteve investim, ne po dalim, po bëjmë të dukshëm në qytetin e Firit. Edhe unë kam qenë underground dhe dalim. Kështu që kanë qenë shumë e dukshme. Ka qenë aktivitet shumë i mirë, Redi. Unë jam kënaqur, por kisha pritshmëri akoma më shumë, të them të drejtë. Të jem e sinqert me publikun. Kisha më shumë pritshmëri. Kisha më shumë pritshmëri sepse kam takuar të gjithë drejtorët e shkollave, domethënë pjesën më të madhe klasë, edhe kemi ftuar dhe na kanë qenë shumë të mirë, shumë pozitiv, domethënë shumë. Ja, është të presur. Edhe më thanë që do jemi, edhe pastaj unë prisja më shumë nxënës në marshim. Pra më shumë të rinj klasë, sepse na mbështetën. Por nuk erdhën, edhe thash, kjo ishte domethënë shoku i parë që mora nga aktiviteti. Më pas tek aktiviteti kryesor që ne kishim dhe koncertin e fjalën kryesore edhe me këngëtarin Marisa Ekonomi. Po kishim të ftuar dhe zotin Jacques Marion, që është sekretari i Federatës sonë për gjithë Europën, zotin Gaço Apostoli, i cili na përshëndeti dhe këndoi, një grup të rinj të huaj, japonesë dhe koreanë që kënduan na përshëndetën. Aty besoj mund të ishim mbi pra rreth 200 persona, do të thënë plus minus.
por aty jam kënaqur. Aty më ngro zemra përsëri. Po, sepse shqiptarët, po s'pa dhe qik muzikë, këngë valle, nuk vjen e kallaj. Në fakt, unë do të pyes edhe në lidhje me këto aktivitete, a zhvillon të tilla aktivitete në Poland? He is asking about in Poland, like Poland, sorry, do you organize other activities like Israel or other activities there? What kind of activities do you organize? Dhe a I përqafojnë publiku aty njerëz And të also, what atje? about people there? Do they come? Do they follow you there? Or are they participants also in your activities or not? Yes, we have several activities. We have in Warsaw regularly meetings with Universal Peace Federation, and we have also Women's Federation. We give Kemi njësër aktivitetesh, kemi njësër aktivitetesh në organizojmë në Poloni tot, edhe kryesisht me Federatën e Paqes Universale, me ambasadorët e paqes, Redi, edhe gjithashtu me Federatën e Gruas. Më ky është fokusi që ne punojmë më shumë në Poloni tot. Po, mësë shumë me gruan. Me gruan edhe po edhe në Federatën e Familjes, po edhe me ambasadorët e paqes. Yeah, and we also give the ambassade possibilities to give to give education to the others, the ambassadors for peace are doing that. Mundësi ambasadorët e paqes thotë që të mund të edukojnë edhe të tjerë personalitete nëpërmjet anijeve që ne e bëjmë. Kështu fokusi është puna me ta më shumë. We also do some, let's say, therapeutical work for families which need something to heal. Pra bëjmë edhe seanca Seansa për? Therapeutical. What is? Therapeut, this means healing or coaching or... Seanca ku janë seanca shërimi. Shërimi, terapeutik. Ku ato japin dhe këshilla, marrëdhënie midis burrit dhe gruas. Tip seanca martësore për përzgjidhjen e problemeve martësore. Po edhe marrëdhënie me fëmijët e tyre. About marriage problems. Yes, exactly. Problems with children. Exactly. Yes. And we have programs for children for their education. Kemi program për fëmijë, edukimin e fëmijëve, thotë, sepse kanë shumë të rinj edhe fëmijë, kishte merren dhe me edukimin e fëmijëve gjithashtu. Very good. I want to ask you, and I want to know, how are your days here in Fier? What do you do? Where do you go? Where do you drink coffee? Do you like Albanian coffee? Do you like Albanian food? Oh yeah. Pra pyes janë ditët në Fier. A e pëlqeni shijoni kafe shqiptare, ushqimet shqiptare? Okay. So we are very busy until now because Ermela is such a busy person. Kemi qenë shumë të zënë këta kohë, sepse Ermela është një person shumë i ngarkuar me shumë aktivitete, dhe ka bërë pjesë aktiviteteve të saj. So we had the chance to get to know many people. Yeah. Dhe këto ditë na ka dhënë mundësi që të takojmë shumë persona këtu në Fier. Duke pasur shumë takime, nuk kam pushuar shumë realisht. And to get some impression about what is going on in Fier. Pra, kështu na ka dhënë një përshtypje se çfarë po ndodh në Fier, se nuk e dinim Fierin se çfarë bën. So we meet quite some people, we are talking to each other, we meet families. Kemi vizituar disa familje në fshat. Yeah. We gave our somehow testimonies about our experience. Kemi pas takime të rinj të Fierit në zyrat tona, kemi ndarë eksperiencën tonë me ta. And each day we go next to a hotel to a coffee and drink a very good coffee. Jam në një hotel afër bibliotekës. Edhe aty thotë shkojmë gjithmonë në pim kafe në mëngjes. And the owner, after the first day, he knows already what we like. The second day, he brought it already. Mariti aty di shumë të sonë pëlqen, asi gjithmonë aty. Do you like Albanian food? Yeah, we were invited several times and we really enjoyed the Armenian food. We really enjoyed the Albanian food. Jemi ftuar disa herë për të shijuar ushqimin shqiptar dhe shumë jemi kënaqur nga ushqimi juaj. And what do you like the most about the Albanian food? Well, the most I like the salads. Salatat shqiptare. And also the meat is very well prepared. Yes. Do të thënë këtë mishin e qenjit që ne e pjekim dhe pëlqen shumë. Yes. Po mishi hellet. And a lot of good sweets. Edhe shumë përcia të mira. Okay. How time you will stay in Albania? How much time? How long? Yeah, we will leave on Tuesday. Të martën largohemi. Oh. But we will come back. You will come back. Yes. You're welcome. Thank you.
Ermela, ndërkohë çfarë aktivitetesh të tjera do të kemi sa afër nga Shumë faleminderit. Redi është shumë i mirë sepse realisht unë do të thoja që mund të them, po ti më pyet e vet, faleminderit. Pra dhe jam në këtë punë, pra dhe më kam punësuar. Edhe shumë shpejt të kemi nga pastor të paqe, me që se për më të kritere. Në fakt, Ermelës, kur ne bëmë një bisedë para prake, i thash, duhet më vish me fashën apo çmimin, e nuk e di çfarë është, që të më nominosh live ambasador paqe. Ambasador peace now. I didn't bring for him now. So you just say to the public. I am disappointed. I'm sorry. Don't worry, I will give you. Ditën e hënë, nesër, Redi, kemi dy aktivitete. Në orën 4 pasditet e biblioteka publike, drejtori Agolli, do të kemi parime hyjtynore në ngjizjen e shoqërisë demokratike, pra si parimet të cilat janë esenciale thelbësore të jetës sonë, Këtë do të bëhet së bashku me ambasadorët e paqes, do ftojmë patjetër të gjitha organizatat, do ftojmë drejtorët e shkollave, patjetër dhe bashkinë përfaqësues nga bashkia dhe përfaqësues nga prefektura, media patjetër, nëse kanë dëshirë. Do të kemi të ftuar çiftin, të cilët japin një fjalë përshëndetje aty në takim. Do kemi të ftuar rreth 20 të rinj të huaj nga Europa apo dhe nga gjithë bota, që do këndojnë, do performojnë aty. Edhe që do ftojmë gjithashtu dhe zotin Gani Roshi, që është presidenti i federatës sonë, i cili japi fjalën kryesore, por edhe zotin Muzalin Hoxha, i cili është kryetari i ambasadorëve paqe në Fier, i cili do bëjë hapjen e kësaj. Mbas kësaj, në orën 7 pasdite tek Underground, tek lokali, ne do të kemi një koncert me të rinjtë të tanë, me 20 rinj që kemi ftuar, patjetër do jemi zotrinjë të së bashku. Do të ketë spektatorë apo do të jetë brenda organizatës? Jo, ne ftojmë të gjithë publikun, nëse kanë dëshirë mund të jenë pjesë. Në orën 7 pasdite do të jemi nesër, ditën e hënë, në orën 7 pasdite do jemi te Undergroundi, e të ftojmë gjithë të rinjtë apo gjithë prindërit që mund të jenë. Po. Kështu që këto janë dy aktivitetet e radhës që ne kemi. Ndërkohë, në këtë organizatë çfarë thirrjesh bëni ju për qytetarët i bashkohen e saj nëse keni një thirrje një kërkesë? Ajo që unë kërkoj, Redi, unë kam gati 3 vite që shikoj analizën e punës time, edhe duke qenë se ne si gazetar kemi një punë kritike ndaj vetes sonë. Ose Ermela në profesion është gazetare. Po. Që ta specifikoj. Në këtë këndvështrim, unë gjithmonë analizoj veten time, çdo ditë në darkë analizoj si kam punuar në veten time. Edhe patjetër kur them ditore, e bëj dhe vjetore, e bëj dhe mujore, edhe 3 vjeçare që jam gati në Fier. Kështu që në punën time 3 vjeçare, Redi, rreth 700 rinj kam marrë prezantim tek federata jonë, por nëse ju vini tani mund të gjeni diku te 40 rinj që janë aktiv. Kështu që mbi 600 rinj nuk janë më. Edhe unë them që çfarë po ndodh tani, sepse realisht vizioni është shumë i mirë. Themeluesi i federacionit ka bërë një punë kolosale. Parimet janë shumë, nuk ka asnjë gjë kundër parimeve tona. Dhe them çfarë nuk shkon? Atëherë kërkoj dhe këtë gishtin të vetja ime, them, Ermela, çfarë nuk e bër mirë? Edhe ajo që kam kuptuar, që mos e zgjat shumë, është që unë kam punuar vetëm me brezin e të rinjve. Edhe nuk kam punuar me prindrit, nuk kam punuar me gjyshit shumë. Kjo më ka bërë mua që nga 700 rinj të jenë 40 rinj sot në federatë. Kështu që ajo që më bëj thirrje, që qytetit të Fierit, por dhe gjithë Shqipërisë patjetër, ajo që më kërkoj është thjesht bashkëpunimi midis brezave. Sepse ne kemi nevojë për gjyshit tanë për të na këshilluar, kemi nevojë për prindërit tanë për të ndarë eksperiencën e tyre me ne dhe këshillat e tyre, por kemi nevojë edhe për energjinë rinore. Kështu që nëse ne bëhemi së bashku, Fieri mund të kalojë shumë lart, Shqipëria mund të kalojë shumë lart, duke hequr shumë gjëra që nuk do t'i përmend, që nuk do të jenë në Shqipërinë tonë. Kështu që ajo që më kërkoj është thjesht bashkëpunimi midis brezave të tij. Kjo është mënyra sepse unë patjetër që mund të punoj dhe si individ unë jam i qatë po shkoj, edhe puna ime nga zero, unë kam ardhur vetëm para 3 vitesh pioner në këtë qytet, me 2 çuna të tjerë që më kanë mbështetur, që do t'i përmend nëse mundem. Patjetër. Është Bilbil Zhari edhe Artan Kurti, janë 2 të rinj, të cilët jo, njëri është nga Kavaja, njëri është nga Elbasani. Jo nga Fier, unë jam nga Korça, pra ne kemi ardhur 3 në Fier. Pra me që unë ambasador. Të kemi ardhur këtu për të sjellë këtë vizion që ne kemi marrë për qytetin e Fierit, për të rinjtë e Fierit, por jo vetëm për të rinjtë, por edhe për familjet tona. Kështu që unë kërkoj le të punojmë së bashku. Kaq dua. And we are going to the end of this interview, and I want to ask you and to know, do you learn the Albanian word, something in Albania? Pra I pyes a keni thënë një fjalë shqip.
Në fakt Redi tani. No? Do you know any Albanian words? We tried to learn, but then we choose it's better to continue English. Por që të mësoni, por në fakt në fund fare nga që është e vështirë, ta më flasim anglisht. Like përshëndetje, They ask me, më pyetën, they ask me in English, how do you say in Albanian? Good morning. And then I said, you know, Mengjes, but they couldn't say. They said, okay, can we say good morning? Good morning. But I learned to drive car in Albania. That is already a big accomplishment. Mësova të të ngas makinë në Shqipëri. It's very hard in Albania. He's good in that. Shumë rabishme. Zoti Kristof, unë jam habitur se unë kam vite në Shqipëri dhe shpesher irritohem me shqiptarët, me shoferë shqiptar, dhe ai thotë, "Ua, sa mirë në Shqipëri sepse këta janë shumë paqësorë." Më thënë ti aty shumë shkon ku do i qefi ty thotë. Okay. We are going everywhere. Shumë paqësorë po kur ngasin makinën. Në kënaqur po. Kjo është përshtypja e tij We në are makinë. peaceful because we break the rules. And we go where we want to go. Okay, do you have a message for our public? Një mesazh për shikuesit tanë. Yeah, would you like to say something to our city, our public, you know, he's asking you. What would you like to say to them? Yeah, I would like to say you are wonderful people, you have a big potential. Unë dëshiroj të them që ju jeni njerëz të mrekullueshëm dhe keni potencial shumë të madh. And yes. And continue? Yeah, Okay. yeah. Yeah, and we really would like to support you in coming to in the development you want to do. Edhe duam vërtet të mbështesim tot në zhvillimin që doin të bëni. Kemi shumë dëshirë të vim përsëri e të mbështesim. And please keep your heart and your warm upright. Yeah. Edhe I lutem thotë mbani një zemër të ngrohtë, ashtu siç e keni. Mbajeni këtë gjë, po mos e humni. We will try to do it. Would you like to say something else, Mr. Christophorus? Yeah, actually, I'm very impressed by the families from Albania, Unë jam shumë I mrekulluar nga familjet në Shqipëri. and I really wish you that you build up these families, even maybe in politics, to that a family will become a politician. Edhe unë shpresoj thotë që këtë familje të forta që keni të mund t'i çoni në programe politike. Pra, politika, thotë Zoti Kristof, duhet që, ose liderat politik, duhet që ata të mund të kenë një program për forcimin e familjeve. Yeah, Mos të kalojnë në këtë nivel tashmë. because healthy families are really a foundation for a good society. Sepse familjet e shëndoshta janë themel I më I mirë për një shoqëri të shëndosh. Kështu që këtë dëshiroj të Is them. it true? Okay, we will take pictures. This video will go to YouTube, so your friends in Poland can watch and we will say hi to them. Pra, do të bëjmë foto, kjo video do të kalojë në YouTube që dhe miqtë e tyre në Poland, familja njerëz të afërt ta shikojnë dhe ne I përshëndesim për këtu. It was a pleasure for me. Thank you so much. Thank you. Bye bye. How do you feel in this program in TV Apollon? Yeah, we are surprised. We were very surprised. It was very short notice. Shumë të surprizuar që ju na keni ftuar sepse nuk e prisni. But thank you for your Shumë hospitality. Shumë faleminderit për Thank you ftesën so tuaj. Faleminderit, ishte kënaqësi Ermela. Thank you very much, it was a pleasure. Do t'ju uroj shumë suksese në këtë mision që ju keni ndërmarrë dhe uroj që paqja të mbizotojë në botë. Ta bëjmë si miqtë, paqja në botë. Yes. Miqtë dashur, ishin të ftuarit e mi për sot në programin Mëngjes në ekranin e televizionit Apollon. Vazhdoni të jeni bashkë me ne në këtë bisedë të këndshme, ne kemi përcjellë disa mesazhe shumë të bukura edhe me miqtë tonë nga Polanda. Qëndroni me ne. Thank you.